Bueni dosta, mirë se vini në Ndritmaps TV. Unë jam Ndriti, sot jena i këtu me një video tjetër. Sot kena bo fashion show. Ma me menë që kam ju pëlqyer kjo video. I kam marrë 30 veta pi Discordit. Ju shka dëni me i në Discord, jalo linkin e Discordin në description. Edhe ma me menë që kam ju pëlqyer kjo video shumë. Okej, dosta jena i këtu këtu që shpëshin edhe vetë. I kena mledh 24 shqiptar në Discord të e kumë bol një lajmërim prom. Për me hi me lujt me bo një fashion show video. Kërështë që ta jenë lajmëru. Ta shte këshurim, kena me bo fashion show, ma mërme e që kam ju pëlqysh këtë video, që se keni që me bo për zdi ka një seri që shtu, atërre 2000 like ka qëtë video, ju që atëni me i në Discord, link u njërë në description, edhe ju që ajeni goti për fashion show këtë sendi, për një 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 dance që tash. Qashtu, nice, goti, okej, hajde shkuj me. Juria goti, e sjeri dherën që tu. Shere dherën, e? Hajde. I pari, let hin, edhe më shel dherën. Okej. Hajt ta analizujmë qëto. Okej, okej, shumë gjyra paska që kjo. E ka për shtot, shko. Tjetri. Hajde, super. Ue, që... Ej, që kjo ka dopa. Që kjo bangë kjo ka. Hajde, shko që atje. Shko, shumë i trend. Shumë i trend kjo ka. Tjetri. Hajde. Super, super, super. Edo kjo bënë. Keq. Hajde, vazhdo. Tjetri. Super. Mirë, bukur është kjo, po më pëlqen e kjo ja litore në aty më kumë që paska. Okej, bën, bën, bën. Bën, tjetri. Hajde, pësha lep, që ashtu. Super. Ku u shfar s'ki në atë fort paska në zgedha. Konkurenc. Atë që t'ken kur se këm po. Hajde, shko, vazhdo. Tjetri. Ha, s'ki një jemi përmërën. Vazhdo, vazhdo. Tjetri. Gjokeri. Te këshu ima e ka përsto Gjokeri. Sa kisa? Një kurdeli, apo s'ka... Po. E se mirë. Mirë, mirë, vazhda, vazhda. Mirë, kurdeli t'ap shtë i jetëm, po t'kallë zë drejt. Tjetëri? Bredhi. T'ja këshu im sa kisa në bredhit? Me në gjyë. Okej, hajt, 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 vazhda ma si e pas këtë lomen. Tjetëri? E që kjo e pështu në pëllqenë, më të shto. Qa shto? Kili parë. Tjetëri? Uuu, nice bro. Shumë fort, hajde vazhdo, vazhdo. Që që mi dorin rrëtru këtë me pikek si ka përshdo. Shumë fort, nice, bravo. Tjetëri. Erdë Kristionja prej Brazilit. Që ja lullim për mas, nëllë ta shumë bëk pikin, këta? Super, vazhdo. Hajde vazhdo. Vazhdo, et. Vazhdo atje, shko. Tjetëri, hajde, hajde. Që to, e përshdo kam pëllqen që kërë. Qito nga duke me mytë. Me nga fall Lurian. Me nga fall po Luja qështu. Fashion show. Që kjo s'po mpëlqen e mëte. S'po mpëlqen. Tjetëri, hajde. Bashit skin, hajde ta këshyjim. Qyja këto të kësull kushis. Mëte, s'po mpëlqen. Se ka përshtat mirë. Se ka përshtat mirë. Tjetëri. Qele direne. Hajde tjetëri. Ue, sa furë dhe ka përstohet. Vazhdo, veç vazhdo zemrë. Hajde, tjetëri. Tjetëri. Me tep, sa kam pëllqen. Sa ka përstohet bjen. Tjetëri. Ue, shkjo e trend, valla. A për punon mikrofoni, kësen jump për tjep? Po, për punaj ka, vazhdo. Tjetëri. Tjetëri. Cowboy t'ka. Aura, nice, hajde, vazhdo, vazhdo. Tjetëri. Edhe? E patëm në që se të njëjtë. Edhe që shë e gati të backpack. Ugly bro, ugly. Tjetëri. Hajde. Oh, ne, ma shpet, ma shpet. Vazhdo, vish vazhdo zemrë se pas ke rejtë. Tjetëri. Edhe, hajde që tu një mam. Qa për tu shky? A, kalion kë. Pekej, ne ka mirë, e ka përshtot mirë është. Hajde, vazhdo. Tjetëri! Rështu vish pak, rështu vish pak. Që e ka përnem? Hajde, tjetëri. Ua, hajde shtu. Nësë që e djenë? I njej. I njej, top e mysim. Edhe së kom pëllqen pikik si. Tjetëri! Po vek pek heq. Këtë që ka bu, këtë që ka bu. Hajt, vazhdo, vazhdo, i mirë, i mirë.
Ma në tje, e vazhdo, definitivisht. Banger, ku ka qia tatuajët e i. Sa fin. Hajde, tjetër. Shko tash, qërë t'jem, hajde një tash tu. Hinë mërëna, hinë mërëna. Edo një është ta? Ku është? A te këke. Okej t'jem, sa veta e një? Kolla blak, kolla blak. 17 veta e një. Hajde vazhdojmë rrët, ikim rrët tani edhe vazhdojmë. Hajde, tjetëri, next. Brazilian ka për Brazilit. Epë qa për doko që kënë. Patikat, najsh, po pëlqen, po pëlqen, vazhdo, ti gjithë shush dush me vazhdo, vazhdo. Hajde, tjetëri. Epë, që kjo, mi ka përshtot në gjyrat, po sa hica së kam pëlqen. Vulli, me na falë vulli. Tjetëri. Tjetër. Mi e ka përshtot ki, që kjo sa hica, hajde, vazhdo, vazhdo. Vazhdo, vazhdo. E në tjetër. Vazhdo. Definitivisht edhe kjo. Ti, për, vazhdo, vish, vazhdo. Hajde, tjetëri. A, edhe kjo. Edhe kjo gjithësish, gjithësish. Hajde, tjetëri. Jokeri, kur deli a mirë, po sakica për ta prish. Me na falë, boss man. Qa shto, kret? Që, kësi të kesh kjo? Me... E këpej këtë të qysh qëre, të kohë që ka bo. Po, jashtë të ka përstatët. Tjetëri. Gjithësish, vazhda, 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 vazhda. Që pi kek, qëm pëllat në rejqë. Edhe kjo e ka përshtot një që backpackin edhe pikiksin. Vazhdo, vazhdo zemrë. Tjetëri, bredhi. Mëte, bacë, se ka përshtot një bredhi. Tjetë, vazhdo, vazhdo, gjithë shush. Kjojmë shumë ekstrem formë mërë burë që e ka përshtot. Nani që kjetë e këshim? Ja, se ka përshtot pikiksin. Pikiksin i fatë tërtë. Dion me na falë, bro. Good luck, tjera hera. Amo, hajde, tjetëri. Ev, që ti o t'u japri shpi keksi. Mëte. Tjetëri! Nalë që kë, nalë që kë? Nalë? I mirë, i mirë. Vazhdo, vazhdo, ti e bërë i fordej. Edhe kjo, vazhdo. Tjetëri! Nalë o ti? Ev, që kjo pi keksi pi japri shpi. Janë i runi pi keksi t'a pri shpi. Edhe ti, vazhdo. Shka, vazhdo. Vazhdo. Sko mo, a? Mirë. Edhe ti. Nani sa veta e një? Lëtë pas kam e një. Hajde, cak e një shtu. Tash me denjë ca, po. Hajde, po, tash o finalja. 10 veta e në metë. Hajde, shkujmë rrëth edhe vazhdojmë. Hajde, nisja, hin! Hin i pari! Hajde, dance! 3 dance a i ki. Një. Hajde, i dyti. Shkuj i pari, jo që shkuj. Okej, shkuj dyta e mirë. Një të keqë, një të mirë. Hajde. Okej, dy të mira një të keqe, hajde ti shtu, hajde ti shtu. E ko skinin e mirë, e ko skinin e mirë. Shko që atje në qash. Tjetëri. Hajde këtë tri dance a i ki. Okej, mirë. E dyti. Okej, mirë. Tjetëri. Jo, jo. Skini, skini. Tjetëri. Mirë, shko ti që atje. Dytë mija një të kesh. Shko që atje në qështë. Tje, hajde, këtë, tri dance e ki. Okej, banë, e mirë. Tjetër. Ja, e po në kërë një është. Okej, e ka bo. Një të mirë, një të keqë. Edhe këtë e ka bo. Hajde, e që tu qështë. Shtu në majtë. Majtë qështë. Tjetëri. Hajde, tri dance e ki. Okej, nice. Dy tova va të forta. Definitiv, ndjat, shko ndjat, ndjat, astronaut, ndjat. Tjetri. Tri dance. Okej, hajde të këshim qa piqellan. Okej, nice. Hajde një tjetër tash. Mirë, hajde, shumë majt, majt, kalen majt. Tjetri. Hajde, dance. Oooo. Sa për dhej. Edhe këta, po. Edhe këta. Ndjat. Ndjat, kalon ndjat, ndjat, ndjat a nena. Ej, hej, që omush nena. Te, delin a nena, ju tjertë. Ndjën, djem, ku t'ju thomë, tjetëri, hajde. Këtë. Okej, nice. Tjetëri dance.
Nice. Ok, tjetri, dance. Skimo, ok, djall. Hajde, 3 dance, a shpejt. Ok, e ka përstat me skin. Ok, i bën. U ka këshu shako mrena. Tjetri dance. Ok, vazhdo në djall. Tjetri, hajde. I para fundit. Ok, defaulti, definitivisht është bën. Ok, tjetri dance. Djall. Tjetri. Kni, djall të mojt për ty është, knina. Hajde. Qkni. Djall, në delian, në në kejt të mshili shto, të në një qili ka dojt. Ok. Tjetri dance. Skimo, ok, nice. Hajde, një tash, vazhdojmë rreth. Shënë e dirjen, hini po, hin. Eb, po t'kallë zëj drejt. Qështu dëkë shikri, qështu akci shikri, qështu të këtë. Stivur. Sëm ka pëllë qështu shikri, vëlla. Tjetri. Asë që kësi pa të bjenë sa të mija. Lisi, ljes me na falë. Tjetri! Hajde një se rrethi, afroni. Hajde një se rrethi. Asë kësi ka pasë. Tjetë, asë që kësi ka pasë, dytë mira i ka pasë, një të keqe. Kytë definitivisht vazhdo që atje. Vazhdo në fund ti, shko. Edhe kë i ka pasë, dinë të në mi, vazhdo që atje në fund. Edhe astronauti. Edhe që ka pasë. Që kjo, bënë një dance që tash? Një që se ki bo! Okej, vazhdo. Edhe ti elf, vazhdo një ton. Ton një kondence, ajde shkojmë rrët. Shkam ju bo tash. Hajde, tash, e kom një, e kom një ideje. Hyp një tonë shlu. Sa vetë a janë? 6, a janë krejt 6. Okej, njën zgjidhe një koti. Një koti, ka një koti zgjidhe. Përbëndë një tjetërit. Miro, rrën një qështu. Ka një koti, thash. Qështu? Da, mishti të të përnjane po dance. Po, battle dance. Hajde. Tonë zgjidhe një ka një partner. Zgadha një ka një partner, hajde, shprejt. Zgadha një ka një partner. Mirë këto. Mirë këto, djem. Futbolliste, hajde këtu. Këtu, hajde këtu. 3, 2, 1, nisë një me po dance. Mushtu me njën i tjetërin. Ok, që kësi statuj përren. Fita i kjo. Që kësë ka ban dance. Asë kësë ka ban dance. Sa dyën me. Të këshu... Dytë njëjtë. E Diegi, astronaut. Pa kaloj. Në më mënë sa dyën finalista. Qësh mja bojës të në dë. Hale, tja bojë më lëkëtë në Battle Dance. Hale. Hale një shtu. Ndreshja e, banina. Për e tash, mos të kseni pa jo thonën e. Kujna tja qesë piramidën o fitusi. 3, 2, 1, kseni. Kse dhe ti? 58. Valla e, po dijet fitusi, a? Jo. Jo, gabim e ki qitë. O to, po do shta. Fitusi, o që ky. Hajde ta mysim tja fitoj me min. O a... Fitusi ke, djem që kjo Brazilionka e Brazilit me të portokalt, me të sarita, me që ke. Djem që kjo ke video për sët. Ma mërmeni që ka pëllëshy. Tëse kini që e ma shumë fashion showa. Atër më sa rëni. Mi bo 2000 like në qëtë video.
Edhe në që se dani më marrë me ku një pjesë e videos, linkun e Discordit jarru në description, hini në Discord, edhe aty ju lajmëroj krejt kur, sa me hi, ku me hi, që shmja bo. Këta që kanë marrë pjesë, ta shë mas, kanë me marrë pjesë edhe në për live stream, a kur ti në fashion show, se kanë një gu, kanë nejtë urtë, ju kanë përmbojnë regull, ove kanë me ku lejtar të regull në kanal të më. Që dhe t'jam shimi të drashme. I can't stand on the drama, the gods that you talking, they moving like zombies. Trusting nobody. I can't love her, but I said I love her cause